Ministria e punëve të brendshme në koordinim me Ministrinë e Drejtësisë dhe Komisionin për shkatrimin e lëndëve narkotike në njërën nga furat në fabrikën Jugokrom në Tetov ka shkatruar 593 copë armë dhe drogë narkotike. Më konkretisht janë shkatruar 103 pushk, 397 pistoleta, 13 pushk automatike, 1 mitralos, 58 copë armë të ftohta dhe 21 gypa për pushk. Ministria e punëve të brendshme vetëm gjatë 2 ditëve ka zbuluar dhe dokumentuar 200 vepra penale që kanë të bëjnë me tregtinë e paliqme dhe armbajtjesi dhe materjeve shpërthyese. Veprat penale janë parashtruar kundër 225 personave të dyshimt, nërsa gjithë aksioneve janë konfiskuar 221 cop armë të ndryshme dhe 3102 cop municion. Krahas armëve, po ashtu në Jugohrom është shkatruar edhe rreth 1 ton lloje të ndryshme të narkotikëve, të cilat janë konfiskuar dhe është përfunduar edhe procesi gjyqësor dhe janë të plot fuqishme. Bëhet fjalë për afërsisht 893 kg marijuan, mbi 226 kg hashash, 15.76 kg heroin, 252 rënj marijuan dhe 1691 tableta të ndryshme. Aksioni në Jugohrom është realizuar me rastin e ditës ndërkombëtare kundër armës së vogël dhe të lehtë. Ministri Çafkov tha se punojnë intensivisht për zbulimin e më shumë detajeve lidhur me shpërthimin që ndodhi gjatë weekendit në Kumanov. Sipas tij, pas marrjes së materialeve nga vendi i ngjarjes, policia ka orientim për llojin e mjetit shpërthyes dhe gjurmë të tjera që ndihmojnë në identifikimin e kryerësve të kësaj vepre. Ministri Çafkov, lidhur me hetimin ndërkombëtar për Kumanovën, tha se ka një numër të caktuar të spekulimeve me qëllime të këqija, me të cilat dëshirojnë të devalvojnë kapacitetet e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe jo vetëm të Ministrisë së Punëve të Brendshme, por edhe të institucioneve tjera. Ai shtoi se veshëm po zhvillohet hetimi, zbatohet procedura gjyqësore dhe e prokurorisë, ka komunikim intensiv në nivel ndërkombëtar për kombinimin e fakteve, kështu që nuk shoh asnjë argument për këto teza, tha ministri Çafkov, për të cilat vlerëson se janë konstruktive.